Aplikimi u krye me sukses, por ekzekutimi dështoi pjesërisht. Kështu, disa studentëve nuk ju doli shtesa prej 100 eurosh që ishte në kuadër të pakës për përballje me inflacion. Janë me 10 ratë që janë lajmëruar, mirë po prapse prapë është e drejtë tyre. Sipas tyre ata kanë aplikuar, domthonë në formë të drejtë, sepse mënyra e dimë se aplikimit ka qenë një sikur herën e parë dhe ka qenë shumë e thjeshtë. Një numër prej tyre patën një element të përbashkët që mund të jetë arsyeja pse nuk i morën paratë. Në herën e parë kur janë subvencionuar studentët me 100 euro, kanë qenë të punësuar dhe kanë marrë para si punëtor të sektorit privat. Ndoshta kjo mund të jetë edhe një arsye pse ata tani nuk i kanë këto 100 euro. Një pjesë e tyre tashmë nuk janë punëtor, mirë po ende nuk i kanë marrë. Televizioni ka biseduar me disa prej studentëve që konfirmuan se kanë këtë problem, por që nuk deshën të prononcohen. Megjithatë, në njoftimin e ministrit të financave Hekuran Murati për pagesën e mbi 50.000 studentëve, disa prej tyre paknësit i shfaqen në komente. Por as aty e as televizionit nga ky dikaster nuk ju dhanë ndonjë përgjigje për mos mbështetjen e këtyre të rinjëve.